Jo më ty mi shenjtë, Vatikani ndalon shitjen e cigareve. Papa Francesku ka urdhëruar ndalimin e shitjes e cigareve brenda Vatikanit nga viti i ardhshëm për shkak të shqetësimeve për shëndetin. Zëdhënësi i selisë së shenjtë, Greg Burke, tha se vendimi i papës ka ardhur pasi Vatikani nuk doj që të bashkëpunoj me një praktik që dihet se dëmton shëndetin e njerëzve. Si pas statistikave të Organizatës Botërore të Shëndetit, duhan pirja shkakton mbi 7 milion vdekje në botë çdo vit. Cigaret janë shitur me çmime të ulët për punonjësit e Vatikanit dhe pensionistët. Pjesa më e madhe e turistëve në Vatikan thonë ndërkohë se është një ide mirë ndalimi i shitjes së cigareve. Vatikani, një qytet shtet i vogël, i rrethuar nga Roma, është një nga të paktat shtete që ndalon duhanin. Puthani, ku duhan pirja konsiderohet e dëmshme për karmën e njeriut, ka ndaluar shitjen e tij në 2005. Kështu, shumë shpejt, i vetmi tym që do të shihet ngrihet mbi Vatikan, do të jetë ai që del nga oxhaku i kapelës Sistine që tregon votën e kardinalëve që zgjedhin një papë të ri.